Ok. Ne sot po fillojmë pushatën në eliminimin e qeseve apo plastikës një përdorimshe me qëllimin kryesor vendisimin e popullatës dhe gjithë qytetarëve në Kosovë dhe gjithashtu në mbrojtjen e ambientit, mbrojtjen e mjedisit, po edhe ndikimin ekonomik apo financiar tek të gjithë qytetarët, e gjithsesi edhe tek mbështetja personave me aftësi të kufizuara, të cilët vetë i kanë punu dhe vetë do t'i punojnë edhe në të ardhmen torbat apo strajcat nga materialet të tjera. Nga informatat që kemi, në Kosovë dikon rrëth 5 milion euro shpenzojnë bizniset vetëm në qeset të plastikës. Dhe prej tyre shumë pak reciklohen apo dekompozohen. Mos të flasim tash edhe në botë se që ka ndodhë tek gjalesa, tek e që sigurisht se ndikon edhe në vendin tonë. Ne përmundohemi që të fillojmë këtë fushat me qëllimin kryesor të vendisojmë popullatën së bashku me Balkan Forumin dhe mbështetësit e tjerë të cilët e kanë mbështetë këtë projekt, si që është zyra Zvicerane për bashkëpunim, Nuka, Hom, Meridiani, të cilët i falenderojmë shumë, Byqma, Green Foundation, Balkan Green Foundation, dhe gjithë tjerë sigurisht se do të na bashkan gjitën edhe ma shumë në të ardhmen, po dhe gjithë qytetarët e tjerë të cilët kanë mundësi të kontribuojnë në marjen e këtyre çantave apo torbave të cilat ju mba prej personave me aftësi të kufizuara, e të cilat edhe njerë po atheksoj do të ndikojnë direkt të këpunësimi dhe të këmirqenja personave me aftësi të kufizuara në vendin tonë. Pra, personat me aftësi të kufizuara janë gjdo kënë, dojmë qihemi dhe tjemi gjdo kënë, dhe dojmë tjemi edhe pjesë e proceseve pozitive, e jo gjithmonë vetëm të kërkojmë kërkesat të ndryshme, e mos tem lëmosh, jo se jo. Ky do më thonë është qëllimi. Na po presim që institucionet e tona të punojnë ma tepër, institucionet e tona në veçanti qeveria e re tash që është në vend, kanë dhënë zotime se do të punojnë me përkushtim drejt pjesëmarrjes dhe përfaqësimit të personave me aftësi të kufizuara në shoqëri. Ne presim shumë prej tyne, presim shumë kuptimin e zotimeve të cilat i kanë dhënë, po jo ndonjë mrekulli dhe sigurisht se këto do të ndikojë edhe do të ndihmojë edhe institucionet e tjera, po edhe shoqëria në vend, në veçanti rreth heqjes së paragjykimeve dhe apo stereotipeve që kanë për personat me aftësi të kufizuara, që personat me aftësi të kufizuara të trajtohen dhe të kenë jetë të dinjitetshme dhe të barabartë me gjithë qytetarët e tjerë. Përkundër faktit se në Kosovë ekzistojnë disa ligje dhe disa politika, ato ende nuk e kanë gjetë zbatueshmërinë sa duhet. Kjo është pranuar edhe nga qeveritë e kaluara, edhe nga kjo qeveri tashme, edhe nga presidentja, dhe ne presim që zotimeve të tyre ata do t'ju përmbahen. Dikon, nuk kemi statistikat sakta, përshkak se asë një institucion nuk është marë seriosisht asë njëherë me statistikat prevalencen apo shtrirën e personave me aftësi të kufizuara, si dhe llojet e tyre. Mirë po, nga regjistrimi fundit i popullatës 2011, dikon kemi rrëth 73.000 njerëz me aftësi të kufizuara të regjistrum, kurse vlerësohet se mund të jenë deri në 15% të popullatës të prekun me qëfar të kufizimi që ofshin ata. Ndërsa nga skemat e mbështetjes financiare apo pensioneve si të quen në Kosovë, për personat me aftësi të kufizuara, dikon rrëth 25.000-26.000 njerëz përfitojnë prej aty në skemave, mirë po të tjerët nuk marrin dhe edhe këta që i marrin këto pensione nuk marrin asë një shërbim tjetër nga institucionet vendore.
dy muaj kemi pas trajnim, mandej prej muajt shkurt kemi fillu me prodhimin. Ka qenë një pun jashtëzakonisht e mirë, kemi punu me shumë përkushtim, me shumë pasion. Këto strojca, do me thonë, janë punu prej durve tona, duke fillu prej dizajnit, pastaj premja, qepja, dhe është bërë një pun, mendoj janë një pun e mirë, edhe është një mesazh shumë i mirë për qytetarët tonë, sepse ne me punën tonë, do me thonë, pëmbrojmë ambientin. Jem shumë të lumtur, dhe dëshirojmë që të na mbështesin institucionet pikësëpari, kompanitë të ndryshme, që të hekim prej përdorimit qeset e plastike, sepse ato janë të dobshme për ambientin ku jetojmë. Ne gjithse jemi 10 persona që jemi të punësum, kemi bo ofër 3.000, deri tash janë bo. Shto, orari normal është orari i plotë, së gjithë tjertë, mirë, super është.